Sagati është vendi unë për sezonin e ri turistike nga anë atjetër si do të ndikojnë dhe zhvillimet e fundit në vendin tonë në sytë e turistëve të huaj për jo vetëm. Për të biseduar në lidhje me këtë qështje, që kam kënajsin të kem tëftuar në studio gazetarin dhe ekspertin e turizmit Leonard Seferi. Përshëndetje dhe falem që jene më na. Për shëndetje dhe falem dhejë, Jemi në muaj në pril me gjitha të të gjithë janë me së nga pushimet. Sa gati është vendi unë, sa gati është Shqipëria për sezonin e ri turistik, e nga anë atjetër si pritë të jetë duke pasur për asysh se një piesë madhe e të ardurave të vendit tonë sigurat nga kësë sektor. Uh, duke marë për asysh faktin e vitit kaluar që turizmi në vend u konsiderua dhe realisht ashturiste një dështim total në gjithdo aspekt të mundshëm të, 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 të ti, Mendoj se duhet të kemi kuptuar minimalisht disa gabime nga sezoni kaluar, që ofë në raport me apuzimin e shmimeve, në raport me, me problematikat e tjera të infrastrukturës që ne kishim vidin e kaluar dhe besoj që duhet tjetë pak më mirë se sezoni në kaluar. Kjo vjen si rjedhoj jo e një farë përfitimi apo refleksi të instancave shtetërore këtu, Por për mendimin tim është gjithë ajo vakumi që është kryuar nga nga mos bërja e njerëzve pushimeve gjatë, gjatë periudës pandemise dhe post pandemike, si lufta në Ukrajinë e me radhë dhe ka ardhur një moment të, në të cili njerëzit janë tashmë të dëshpruar në përgjithsi dhe kërkojnë që të, të, të kalojnë pushimet. Gana tjetër, tërmeti që ndodhi në Turqi, do të ndikoj negativisht për turizmin e atjeshëm, që ka do të thotë Uh, për shembul në Antalja, si pas shifrave zyrtare, shkojnë në vitë nëbi uh, 10 milion turistë huaj dhe këj numër, këj fluks turistësh, këtë sezon... Do të shpërndat në zonat të ndryshme. Në zonat ndryshme. Pritet dhe, dhe, dhe në vendin tonë? Absolutisht që teorikisht pritet, pastaj praktikisht se sa do t'jemi ne të aftë për t'i thithur dhe për të, të mirë menazhuar këtë loj vakumi, uh, varet gjithmon të e këne. E kuptoj ju përmendët probleme që ka pasur në sezonin e kaluar turistik. Më konkretisht për qëfar e kene fjale nga ana tjetër, qëfar duhet përmirësuar? Duke pasur parasur për shembul një nga problemet që ndjet në gjdo sezon, është problemi i aksit tirandurës, i cili ka probleme në mënyrë të vazhduashme, ndonë që rekonstruktohet. Qëfar mund të bëhet më shumë në lidhje me këtë gjë? Infrastruktura, si që përmëndët ju, është burimi kryesor i, i i mos eksistencës turizmit, mund tjetë në format ndryshme, që ofte rrugore, që ofte e kapaciteteve të të eleve e tjerë me rath, por në rastin konkret infrastruktura rrugore, aksi konkret që ju përmëndë të tiran durës, aksi shëngjin lejsh, velipoj, shëngjin lejsh është më problematik, gjithashtu edhe në aksi velipoj, shkodër, është identësisht i kalushëm në qëtë sezonit verorë, kemi parasysh faktin gjatë vjes bregdetarët dursit nga, nga dursit në dretim të kavajës ose në dretim të golemit është një rrugë dytësore e cila edhe sot po të shikoni, mund të shikoni, mund të shikoni që vazhdojmë punimet dhe punime pa kryje, punime pa fund. Pra vazhdimisht, sistematikisht, në mes të sezonit, në qeshar, aty përveç kësaj rëndese që i vjen nga trafiku Nga qytetarë një që e zjedhën si destinacion, Normal, për, pra i shtodhe dhe një rëndes tjetër mos, mos funksionimi ose punimi në rrugë gjatë kësaj periudë. Êshtë diçka normalë për... në fakt, sepse ne e shojmë shpesh gjatë pushimeve verore. Nuk është, është diçka që nuk e shojmë, apo jo? Normalë, absolutisht nuk është normalë. Normalë në sensin që jemi mësuar me këtë gjë, po si mund të zgjidhet? është e vërtet që edhe vendet e tjera, pra nëse do të shkonin budban, kotore, tjera me radhë, pra në vendet e rajonit të cilat janë pak më mirë se ne në aspektin e e turizmit ka problematika kësa natyre, por jo, aqë sa i kemi ne, pra ne i kemi totalisht munges, atje mund të ketë nga fluksi, mbi fluksi, e tjerë me rath. Pra infrastruktura është një problem. Problem tjetër që u hasë vitin e kaluar, ishte uh, problemi me mushkonja, dezisektimi u uh, dhanë tenderat për të dezisektuar uh, plajët caktuar të Shqipëris, dhe nuk u realizua, aso u realizua pjesërisht në shtator kur kishte mbaruar uh, sezonit turistik, krau i punëtorëve ka qenë një problem shumë real, që prit e tjetë dhe si vjet problem shumë i ma duke marë pra sush faktin e shifrave të lartat e migrimit, pa qëka se kryetarin dhe tyri bashkis promovon punëtorët nga india për punimin e piramides apo të ndojnë një ditë shkajet tjetër në Tiran, ne paradoxalisht kemi shpobullim të vëndit dhe nga nga tjetër munges të, të punojnësve që kjo balans duhet ndërtuar do mos do me një frym të re në vendin tonë. Mungesa e punëtorve, si rjedhoj mungesa e stafit kualifikuar si edhe dhe mungesa në shërbimit. Pra, nëse vje një turist në, në vit në Shqipëri për hertë parë, nuk është sukses shumë i mathë. Sukses më i mathë është nëse ne do të arrim të abëjmë atë që të vit prap vit në, vit në arsëm. Pra, nuk pa. është, kjo është, duhet jemi të fokusuar, Të këthet në një farë mënyre në një klient besnik, në një zonë caktuar, në një godin caktuar. Absolutisht, sepse nëse nuk e bëjmë të gjë, aji do të se këshu funksionon, do të thotë 2-3 qimve, 10 qimve, shokve, mishve, që isha në Shqipëri dhe në beta i pak nashpër, dhe kjo mund të këthet edhe në bumerang për në tartëman, gjë që ne e kemi hasur, vide dhe kaluar. Pa tjetër që po, undalët pak më partë të këflukse që mund kemi, nisur edhe nga turistën dryshëm që e zgjedhin vendin tonë për të pushuar, Cilat janë masa konkrete që janë marrë në lidhje me fluksin, si do të menagjohet? Fluksin, me sa di unë, ka një farë zgjerim kapacitetit të aeroportit të rinasit, pra është zgjeruar godja në lidhje në raport me ardhjet, sepse janë rritur edhe linjat që do të fluturojnë aerore të drejt për drejta, si që është Dubai, nga Spania, e disa des destinacionet tjera të reja. Dhe në këtë kuadrë, pra në, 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 në aspektin e e mikpritjes, welcome, welcoming, Ta. do më thonë, është bërë një progres, mini progres, sepse edhe ajo që është bërë nuk duhet më njanuar, pra qëfar është bërë, është bërë. Por në aspektin e kapaciteteve, sidomos do infrastruktura rrugore, si që dihet, si që di, i dim gjithë realisht, nëse bëjmë një shëtitje nga gjithë, gjithë vjezë bregdetare, e vërem shumë thjeshtë se në qëfar situatet të dobet jemi. Përmendet pak më parë dhe emigracioni, një nga rësuet kryesore, pse edhe vendyën po përbalet me shpopullimin, shumë të rinë zgjedin që të largohen dhe të mos punojnë në vendin tonë, po këta punojnës që kemi, si do të motivohen nga ana financiare, sepse këtu është problemi kresorë si pas tyre, një nga rësuet kryesore që ato largohen mund të motivohen me rritje të pagave të tyre duke pasur për asyshe dhe iniciativat të ndryshme që janë marrë edhe nga Zoti Rama në lidhje me pagën minimale dhe atë mesatare. Rritje e pagave është një ndër kriteret e hoteleri turizmi, sepse hoteleri turizmi ka edhe atë benefitin jo të dukshëm dhe të temi si që janë përfitimet e shërbimit, pra nëse i shërbe mirë një klienti mund të gjdo person që punon atë të sektor mund të përfitoj nga një farë uh, uh, mbështetje e turistve uh, që shtohet uh, rrugës, pra pa. por më bakshishesh, dhe temi. Pa. pa, mi afton kjo, se zakonisht punojnë, si të kërësisht punojnë të moshave të reja, nuk janë të kënaqë ndaj edhe zgjedin të braktisin vendin. Problemi duhet ka për përmendimin tim që në bazë, pra kush janë këto punojnë të moshave të reja? Punojnë që uh, përzidhen ose meren tashmën vide dhe fundit, janë uh, totalisht të pak kualifikuar të kontekstit që nga ka zën halli edhe ne po marim dikë edhe i person që shkon punoj atje e ka zën halli për kërkon një pun pra edhe thot ok po shkoj po punoj uh, në një formë periodike dhe pastaj nuk e di se shfar dhe bëj pra nuk e shef si asë i profesion e kanë punë sezonale po thone sezonale edhe jashtë zdo loj pra nuk ka lidhje fare me, me pjesën e turizmit nuk ka lidhje me, me sektorin e shërbimit pra ka një mos, mos përputhje mos rakordim në dërmjet uh, dhe punë dhënësit në, në këtë raport. Dhe kjo gjë do të zgjidhej shumë mirë me trajnime të posasme, që ne nuk i hasim, po thuj se fare. Pra, mund bëhen trajnime të aspektit, për shembul, qëfar kërkon hoteleria në Shqipëri, drejtartë, përgjithëshem, menager, apo uh, që ofte dhe në guzhin në qdo sektor, dhe në këtë kuadrë mund bëhen trajnime se si duhet të punohet dhe kërkon një far afati për, për të arritur në atë pikën që ne t'i plotsojmë stafin me, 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 me punëtor profesionista sa fushë e letë themi. Pa. Dhe kjo gjë besoj se në Shqipëri mungon totalisht për momentin dhe nuk e di nëse do ket far, uh, uh, përheqje, në dërmjet, uh, po të ketë një farë tërheqe në dërmjetë. Po si poja si del, në këtë fasë, si poja del turizme? Shumë keqë. Për momentin... Ne shojmë shifra në fakt momentin, konsideruash të konsideruashme të turistëve që e zgjedhin vendin tonë. Në momentin që ne flasim, shumë hotele të niveleve me 4 ose me 5 yje në durës, por edhe në vëndet tjera të Shqipëris, kanë importuar punojës nga vendet nga vendet të dryshme, për shemë nga Filipinet kanë sjedhë stafin e pastrimit e marin stafin e pastrimit plot nga tje, i paguajnë me paga shumë më të mira se së mund të i paguajnë në punojësit këtu. Po të uh, shfarë përfitojnë në këtë rast? Nuk zgjedhen punojësit vendas pra shqiptarë por ato të huaj? Pra është logika, këtë dëshat të themë pra është mungese e logikës, mungese vullnetit. Kjo është e gjitha, sepse në vërtet, si kom tani se nuk, nuk të hy sociologikisht se shfarë natyre kemi ne si kom, në vërtet, mund të kemi shumë të meta apo e tjerë me radhë edhe në aspektin individual po edhe si kom, por për punëtor nuk është se nuk shquhemi, pra punojnë njerëzit shqiptarët në emigracion e kemi parë jemi shumë jemi dëshmitar shumë raste se si punojnë punë të rëndomta, punë të ndërtimit, Gjermania po merr vazhdimisht në shumë sektor. Jo vetëm pa... jo, djem por edhe vajza duhet jo, dhe, a, të eksuar. Jo vetëm djem por edhe vajza, që vajza. Që absolutisht, absolutisht, absolutisht po. E, e përmenda e... Po. Ndërtimin dërtimin me qësë është punë fizike dhe është punë për, për djemë, po vajzat mund përmendim rastet kur punojnë edhe në hotelen në rastet me sektorin e sektori pastrimit, por edhe si infermjere, apo në... Jo, bëjnë edhe punë të rëndon, fushat. ta ka pasur shumë rastet në fakt. Gjërë që të se populli shqiptarë pra, është një popull punëtor, apo jo? Ja? Pra, nuk në mungon kjo, sepse shpesë herë në e hasim edhe këtë logjikën e mbrapsht për mendimin tim, o që... Shiko dembel, dembel, po ë, gjithka matët në raport me se shfar çfarë merr dhe çfarë çfarë jep. Dhe unë është një shprehje që e përdor shpesh nëse ne do të punonim këtu sa të punojmë në Amerikë, që çojmë në pesë mëngjesit deri në pesë darkës, pa pushim, pra robot në atë robotizimin që sjell bota perëndimore në përgjithësi në raport me punën, ne do të ishim bërë shumë më mirë se të jemi në vende të tjera, duke marrë parasysh faktin që nuk na mungon asgjë, qoftë edhe në në kontekstin e natyrës se çfarë na ka dhënë neve. Ju pyeta pak më parë nëse mund të ketë një motivim financiar të punojësve në këtë sektor sa mund tjeta i në mënyrë që gjithë punojnë si të motivohen nga anë tjetër të asgjetin si pun, do shta edhe jo thjesht si sezonale, e nga anë tjetër cila është paga aktuale, si minimale ashtu edhe mesatare. Ne jemi shpesh dëshmitar kur shumica e punojnësve në hoteleri paguhen me pag pagën bazë, pra pagën minimale që mund tjetë 400 lek, 500 lek vjetra pa. në muaj, përveç e, sektorve të ndryshëm të cilët janë pak më të rallë dhe më specifik, që ato kanë paka pak më të larta. Një recepcioniste mund të paguhet me këtë pak që thash pra me 20.000 lek reja. Dhe kjo është demotivuse për, për, për punojnësin. Minimalisht, minimalisht, e, sepse sezoni veror pra s'jel të ardhura, nuk është se jene një sektor të dekur që nuk kese si ta rigjene. Paraja i qarkullon, pra, pra, është një periud shumë e mirë. është rriti. një periud shumë e mirë. Një hotel që dhomën e ka në 180 euro, nata për dy persona, për, për një qift, është, është e turshme dhe dhimshme që të mos i apë se një milion lek në muaj, të vjetra. është të përbaluashme kjo nga vetë bizneset? Absolutisht që po, pastaj, uh, pastaj edhe, edhe shteti duhet të subvencionoj pak, pra duhet të japim një budget posaqëm për, për turizmin. Sepse në një farforme është një treta e punojnësve në vënd mund të konsiderohen në këtë sektor, pra në sektorin e kamarier, banakjer, që mund të ofroj gjithë kjo... E kuptoj. Ju përta përpagat, në fakt, duke pasur parasysha dhe premtime që ka bërëzot i rama a kohët e fundit, ndonë është në kundërshtim të kodit gjedorë premtime për pensionistët, për një shumë monetare për i 5.000 lek, është nga nga tjetër ka bërë edhe një rritjet pagës minimale mesatare për punojës të tjerë, të fushave të ndryshme, bluzat e bardhë, mësues e zjarë fiksit, ju si i konsideroni, këto janë thjesht premtime elektorale dhe pse nuk janë përfshirë dhe fushat të tjera? Kjo është për shumë e ledzueshme nga gjdo kush, gjdo i Shqipërisë e ledzohë shumë mirë, mjaftë mirë, më mirë se ne, më mirë se gjithë ata që flasin, që kjo është premtim elektorale dhe në kundështim totalisht me kodin zjedhore. Urime dhe shumë mirë, pse jo, pra që të bëjmë një diferencim që ne nuk jemi kundër rritjes pagave, por një pyetje që kisha që duhet të bëjt gjdo, gjdo njëri është, qëfar e pengojnë qeverin që këtë rritje paga është të bëndë të për para 5 muajve, ose për para 6 muajve, ose për para 10, vite, 10 viteve, kur erdhën pushtet. Pse kjo rritje paga është vjenë 10 viteve lodhje, sfilitje, të më thonë, dalje nga, nga moda e, e qeverisë dhe vjen kjo rritje me, me këtë shifër, të në muajin prill. Êshtë shumë që për mendimin tim. Êshtë, do të realizohet, apo me ndoni pra se do tjetë dhe do të mbetët thjesht një premtim elektoral? Pek pjesa e realizimit, uh, jam i dyzuar në mendim, sepse uh, si kapacitet nuk, nuk e di, pra nuk është se jam i fushës ekonomisë që ta pa. di nëse Shqipria i ka, por me sa di unë në parashikim të, të projekt budgetit është miratuar për vitin 2023, nuk parashikohet një gjithë tjilë. Dhe pra pra në këtë rrasë ose duhet gjesh një burim tjetër me një logik të, të thjesht, duhet gjesh një burim tjetër të ardhur ashtë që ne realisht nuk është se po e shikojmë të, të burë. Pra duhet kishtë e gjetur uh, naft, duhet kishtë e gjetë kompania Shell, naft, që si po bëjnë kërkime, që të thotë, ok, me këto që do vinë, unë do të bëjnë këtë rritje. Ose duhet tishtë e një diska që të stimulante. Ose, ako më, më e keqëja është, pra që ato para kanë qënë aty, janë aty, por thjesht nuk janë janë vjedhur edhe tani po shpërndahen si si qerasje, si gostitje për për pazare elektorale. Kjo është ajo që që është më më e dhimbshme. Po. Pa. Ndërkohë pak ditë më parë është mbajtur edhe konventa ndërkombëtare e turizmit ku tërhoi që vëmendjen shteti i Kosovës që ndodhej edhe ishte si pjesë e shtetit të serb. Si e konsideroni ju këtë gjë nga ana tjetër si ndikon edhe tek vetë shqiptarët e Kosovës të cilët e zgjedhin vendin tonë për të pushuar? që uh, parti thua është kjo është masakrë diplomatike, është autogol auto, auto diplomatik, pra ne uh, supozojmi që duhet kundërshtojmë Serbin, që pëse mba në koma flamurin e saj, pra që ne supozojmi që në përmjet diplomacisë tonë, në ti themi përëndimit, që është Serbin mos e pranoni në këtë eveniment, sepse ajo nuk pranon Kosovën e tjerë më rrath, pra mund, lobimi, logika e thjeshtë që ne duhet të bëjmë Opse është më kjo. Po përse me ndoni se ishte e qëllim, apo nga anë atjetër ishte një detaj që nuk, nuk ishte vëndre? Rëndsi, nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi ka, e qëllim, apo e pa qëllim. U krye si akt, jemi përbad një faktit kryer, për qëfar paguen gjitha to, për qëfar paguen gjithë kjo administrat që ës Tjetër tem problematike, pas taj që pra punësimi fiktiv, parazjedhore, tjerë me ratë. Për shfar paguat, ne kemi institucione, kemi ministri, jemi në qindë vjetë shtetë. Dhe si duhet të tolerojmë këto lojga bimë? Me një search vogël në Google, me një kërkim vogël në Google, mund të dalin uh, shumë thjesht se hartat e tjerë me ratë. Pra, është e pasensë. E qëllimshme, apo e pa qëllimshme qoftë? Që Nuk ka rëndësi pra, gabim, si detaj. Gabim, po mendoni se ka... kanë dikuar pra të këshqiptarët e Kosovës do të vinë ato, do të frekuentojnë së rishat vendin tonë? Të këshqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Kosovës kanë një raport ndryshe me, me Shqiprin, ashtu si që edhe shqiptarët e Shqipris kanë raport, pra për individet po flasë, për, për njerëzit, kanë një raport të afert, të ngroft, vlazëror, në gjdo fush, përveç, për te pastaj këtyre që media, del, lef, lete, e flete, janë këto nga të qëllimshme, nuk po flasë për atë por Kosova ka qenë vëndi i cili bëndë të turizm në Shqipëri, turizm patriotik, e cilë sa ju, kur ne nuk dinim se zdo të thot turizm. Pra ato vinin 8 rrug nga Prishtina, nga Prizreni, rrugët e vjetra, maleve, vinin për të kaluar pushimet në Durës, jo në Ulqin, jo në Greqi, por në Shqipëri, në lidhje me këtë turizm. Përveç kësaj është një detaj i cili nuk besoj se uh, reflektohet apo do tjetë ka që, ka që rëndësishëm atje. Sepse edhe ato janë koshen dhe të se uh, politika është tjetër gjë dhe Shqipëria është tjetër gjë. E kuptoj. Folëm pak më parë për infrastrukturën dhe duat të ndalem tek zonat e juglindjes të cilat janë shumë të preferuara me gjitha të duket se pëmbahem po pengë për shkak të infrastrukturës të dëmtuar të kejgje, ka pamje piktoreske, vende piktoreske të cilat nuk mund të vizitohen për shkak të kësaj problematike. Qëfar mund të bëhet në lidhje me këtë gjë? Uh, e para infrastruktura që të mos bëhem edhe dhe përsëritës, pra destinacioni duhet jetë sa më i thjeshtë për të arritur. Pra nëse unë duhet të shkojnë në fshatin darth korqës, e që nëse ju thatë dhe ju glindjen, unë duhet që të kemë facilitete në uh, në arritjen time, pra në destinacionin tim atje, pra unë, unë do t'jem me familje, me kalamaj, e tjerë me radhë, dhe këto uh, nuk duaj që t'kryoj një proces të lothëshë me para. E dyta, momenti që do t'arri atje, që do t'përbalëm me, me, me vëndin ku do t'jem, duhet t'jet atraktiv, kjo që, që bukuria naturore nuk nga mungon, por atraktiv tërheqës edhe në kontekstin e shërbimeve që do t'marë. Pra stafi duhet t'jeti busjeshur, pra që muat më presi një recepcioniste, apo recepcionist, Ta e buzë qeshur, apo i buzë qeshur, duhet paguet mirë, duhet këtë tjetë, duhet në djetë mirë, duhet në djetë konfort, duhet në djetë e sigur në punë, pra nuk duhet thotë që e shiko dy muaj jam, se pas taj uh, do më levizin, do më heqin, do më bëjtë. Duhet jetë konfort totale. Dhe të gjitha këto janë zinëgjiri që unë mbetëm i knashur dhe shpenzoj para e njëta që riciklohet vjen vitin e arshëm e tjerë me rrath. Me gjitha të a e dëmtojnë pra në tërsi e faktin që bizneset të ndryshme mund mos të kënë sukses edhe në këtë periud të vitit të rëndësishme për të përciguruar të, të ardhura, duke pasur për parasur që ka një infrastruktur jetë favorshme, si e mendoni, o si Infrastru... e gjithoni? Infrastruktura është kryesoria. Po. Infrastruktura është absolutisht që ndikon negativisht. E si këpër? që dhe i kemi parë edhe, edhe, edhe këto efekte, dhe thë, nuk është hera parë, nuk është se po, po të gjemë hera parë që njerëzit largohen. Kemi par kohët e fundit, lajme të slatjit e me bizneset ndryshme, e në veçantje dhe me Prestige Resort, dy godinat e së cilës janë konfiskuar nga ana e institucioneve shtetërore. Sindikon fillimish kjo të këtë qasja që kanë veturistët, e nga ana tjetër edhe të investitorët e huaj. Ne ishim dëshmitarë faktikisht se si me datë 30 gusht mos gaboj, apo me një shtatorë, me 30 gusht mos gaboj, u prish, u shem, prau hyrnfa fadromat në, në, në këtë rezort, në rezortin fjallë kur kishte akoma turist që po kalonin pushimet aty. Dhe kjo normalisht që është një pra Një goditje ndoshta e konsideroni ju për turizmin në vend? Absolutisht që po. Pra mendoni vetëm nëse do të ndodhte në Greqi, në Kret apo në në një diçka tjetër është e pa e pa imagjinueshme, domethënë që të ndodhi një diçka, një fenomen i tillë. Nga ana tjetër pastaj, ë kemi edhe rastin e Begetit, Ta. të cilin uh, qeveria shqiptare ka thënë e së uh, me qindra herë, me dhjetra herë, që nuk asë një cent nuk do të marë nga taksa për kursi shqiptare tjeme radhë, nërkohë që para pak ditësh, uh, ne i dëmë shpërblujem 110 milion euro Francesco Begetit. Ta. Dhe në këtë kontekst kemi edhe një rast tjetër në, në, në të një hotelin vlorë, cili ju kompesua më shumë se, se, se sa ishte vlera, Dhe në këtë rast jam totalisht të dyzuar, mirë që e prishën, por nesër pas nesër do t'ja kompensojnë nga taksa pagusit dhe për shfarë, për hitë, për, hit, për asë një gjë pra. Kjo është... Si një kone imajin e Shqipëris? Negativisht, absolutisht negativisht. Me ndërë njësë është tullu interesi investitorve të huaj për të ardhur edhe për të investuar në zonat të ndryshme? Po, qëfar investitor të huaj kemi sot në Shqipëri? Të asëm konkretisht. Qëfar ka? nëse më përpara mund të kishtë një farë një gjallë i interesi, sot s'ke asë një gjallë. Sektorin e naftës i ke këtu, në sektorin e ndërtimit janë 2-3, janë 3-4 oligarkë që ne i konsiderojmë e tjerë me rathë, pra në këtë kontekst nuk ka absolutisht uh, asë një frym për të tërhequr investitor të huaj. Sepse ku nuk ka konkurencë të ndeshme, ku ti vjen dhe nuk djetë se për tartë më tënde, ti vjen bën një, një biznes të ke fundit ajo që i veri ta miraton për të ndërtime të tjirë me radhë, ajo që i teket dhe vjen të aprish, pse të vinë këtu në Shqipëri? Kanë malin e ku ka super dyndje investime shtë huaja, dhe kanë Greqin, kanë Kroatësin, e tjirë me radhë. E kuptoj. Uh... Kërëministri e Dirama gjithashtu ka bërë me dje se uh, dëshiron të dal nga juridikcioni i gjukatës arbitrajit, a shky një faktor më shumë që të mos i lejoj biznesmenet për të ardhur në vendin tonë për të investuar, Kjo është tokë fjallë populistë. është jemi prakë zjedhjesh, do bëj këtë, do bëj atë, sa jo ma tha mu këshu e tjerë me radhë. Nuk, nuk del, nuk ka shansë të dali, e para, edhe si kur do të dilte, e dyta, në është, është, është goditje, fikë pas shpine, për për, për, për pra duat përdor një term specifik për të dhënë njërën reale, për për demokratizimin Shqipëri në përgjithësi. Pra nga sistem monist, që ne ishim e tjerë me rath të huaj të anglosanksonët, e tjerë me rath pra ato mendimet, dhe tani rikthim dhe njëherë, shikosa ato të mos vinë, sepse ne ne do t'i bëjmë vetë, përsa kohë ne jetojmë në një shëqëri të hapur, në një shëqëri ku uh, se cili shtetë ka investitor, biznesmen të ndryshëm, të drejt që punojnë me regula, janë të lirë, mund të vind të investojnë. Ashtu si shumë investitor shqiptar kanë investimet e tyre në shtetet tjera. E shikoni të pa mundur, pra me gjithatë duat komentoj edhe zhvillimet të tjera që kemi pasur në vendin tonë, gjarje kriminale, grupe të strukturuara, sindikojnë këto në gjithë panoramën turistike në vendin tonë, sa interesani më kanë turistët për të ardhur në vendin tonë, sa fri kanë ata për të pushuar pikërish në Shqipëri? Ky fakt, edhe pse është një fakt shumë i rënd, pra hëngshin kokat e tyre, tjerë me radhë u bënë slogane që tashmë nuk po hanë vetëm kokat e tyre, po po vritën një banakjere në lokal, u vra një person tjetër prapi pa fajshëm para disa ditësh. Ky slogan në në informacionet e brëndë, shme pra në, në, në brënda në Shqipëri, kam dikuar ka dhënë në vedat impaktin e vetë, që është edhe pjesa asaj shpërmbulljes madhe që ne po përflasim, sepse uh, nuk po largohen vetëm ato që s'kam punë, po largohen edhe ato që kam biznese. Kjo është uh, më i dhimshmja. Kjo është më i dhimshmja, sepse uh, edhe dikush që i ka punës shumë mirë, thotë unë nuk kam garanci në këtë vend. Nuk kam garanci se mbin më bin më qafë, më gjobisin, më bëjnë, më këthejnë, ka, ka shumë problematika. Ka munges pra të mbështetjes për biznese qoftë vogla, qoftë dhe të mdhaja ndaj, dhe për të larguar? është është një klimë e pasigurt, pra nuk uh, e ndërton biznesin me mund, me sakrificë ti kushi që edhe mund të ketë të por për kushte uh, shumë të tjera, pra nuk ka sigurin në atë në atë që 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 ka ndërtuar dhe vendos të të largohet. Dhe në këtë kuadër, në atë që ju përmendët në lidhje me uh, kriminalitetin në vend, sigurisht që edhe kjo ndikon shumë sepse njerëzit kërkojnë uh, të jenë sigurt atje ku ku do të kaloj, ku do të rrinë dhe më thëmë. ju në fakt bëhet pjesë e uh, informacioneve të rëndësishme të bukura e kam fjallën këtu për gazetat ndryshme, mediat ndryshme, prestigjose, të cilat nga përmendit si vende të për të veçanta për të vizituar. Sa ndikojnë edhe këto informacione? Ne jemi vendi vend veçant për të vizituar. Pra, edhe kjo është e keqe e madhe, kjo është paradoksi i madhe. Ne jemi si vend, po pse nuk, nuk mundohemi që ta, ta ruajmë edhe ta zhvillojmë këtë, këtë veçanti, por e prishim me këto elemente që sa mu përmendet. Riviera Shqiptare është perlë, është fantastike. Shkojmë bastaj në Verin, Theth, Tropoj, Valbon. Pra janë vënde shumë të këndshme. Bajshdoj me linjën poshtë, Kukës, Dibër, tere një glindje, Korç. Zdo vënde është, është mregulli në, në Shqipëri. Por, sigurisht të lajme, ndikojmë për mirë, por pozitiv, pozitiv dhe duhet pa. shtohen, duhet jenë sa më shumë. Pse jo, mund të ketë edhe një, një budget përsa qëmë në lidhje me promovimin e Shqipërisë. Pra, që të promovohet, pse jo, mos promovohet, po në raport me këtë, në raport të drejtë me promovimin, duhet që të zhvillojmë edhe aktivitetin ton të të pritjes e tyre, pra të të këtij. A kemi metodat e duhura në këtë moment të promovimit të vendit ton? Si e shihni ju, jo, sepse duhet shumë punë natyrisht të të promovojmë edhe të prezantojmë ashtu siç duhet atrakcione promovimi, turistike? Promovimi, pas taj varet se si fokusohesh, varet se sfar i e prioritet dhe sfar nuk i e prioritet. Me, në djenin time, ambasada në Poloni, ambasada jo në Poloni, për disa pa. vite më për para, ka, ka bërë një punt mirë në lidhje me promovimin e Shqipërisë, Efekt të cilin, e, frut të cilin, ne e kemi parë, sepse jemi dëshmitar se si 5, mbi 5 qartëra vinë nga Polonia në drejtin të vëndit tonë për të kaluar pushimet gjithë sezonet verorë. Por në vënd të tjera nuk, nuk di them se që është bërë konkretisht për te këtyre takimeve dy palqe bilaterale në dërmjet qeverive, se nuk, kjo nuk mund të hytek promovimi i turizmit. Promovim tjetër, për shumë një loj promovimi tjetër të turizmit që bën Turqia, Fjallabije, bën në përmjet të renovellave. Pra në përmjet të, të renovellave, ato kanë dikuar si kontekstin e soft power në vëndet e rajonit, ashtu edhe në aspektin e turizmit. Kemi shumë shejk apo të pasur arab, të cilët dasmat e tyre i bëjnë në Stambol, vetëm në përmjet ndikimit të, të kësaj. Pra, kinematografia është një, një element që mund të ndikoj në lidhje që edhe ajo në Shqipëri dihet se si është, pra, me prishje teatri, atri, me goditjet bashkushme, ndaj, nuk kemi asë një prodhim uh, kinematografik vitet e fundit, po thu e fare, pra, për me prejashtim të disa uh, filmave, letë E kuptoj. Pra, ndikon për mirë, duhet të ndikoj për mirë, duhet të bëhet më mirë. Êshtë bërë pak, që mos e humbasim, mos e bëjmë si kur nuk ashtu, por është shumë e pa mi aftushme në raport me kapacitetet që ne kemi dhe si naturore po flasë. E kuptoj, mirë falemderit shumë për gjitha komentet tuaja dhe për prezencën në studia. Falemderit ju, knajtësi.